الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Zemra e përqëndruar në të vërtetën. Zemra në natyrën e saj është e paqëndrueshme, si gjethja e varur në degën e pemës që era lëviz djathtas dhe majtas. Profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Zemra, el-qalb, është quajtur e tillë për tiparin e paqëndrueshmërisë të kalubit që ka. Shembulli i zemrës i ngjan gjethes që është e varur në pemë dhe era kthen përmbys nga para prapa. Allahu i lartësuar i sprovon robërit e tij për t'u dalluar i sinqerti nga gënjeshtarit. Këto sprova i sulmojnë zemrat dhe del në pa zemra e qëndrueshme dhe zemra e devijuar e humbur. Ishte profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, që e luste Zotin e tij t'ia përqendronte zemrën në fe. Enes ibn Malik, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton: Profeti, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, e luste Allahun shpesh me lutjen: Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti rrotullues e zemrave, përqendroje zemrën time në fen tënde. I thash: O i dërguari i Allahut, ne të besuam ty dhe në atë që të shpallë, apo frikësohesh për ne se mos humbim? Tha: Po, zemrat janë midis dy prej gishtave të Allahut, i ndryshon ato si të dojë. Allahu i lartësuar është ai që i përqendron zemrat dhe i lidh ato me lidhjen e besimit, sikur se i lidhi zemrat e banorëve të shpellës, që patën mundësi të shfaqnin të vërtetën që besuan dhe ishin të palëkundur, u larguan që të ruanin fenë e tyre dhe duruan pasi u ndan nga të afërmit. I lartësuar i thot: Dhe i forcuam zemrat e tyre, kur ata u ngritën dhe deklaruan para mbretit jo besimtar: Zoti ynë është Zoti i qiejve dhe i tokës, ne nuk lutim dikë prej idhujve përveç ti, nëse lutim dikë përveç ti, dhe të jemi të padrejt. Gjithashtu, nëse Allahu i lartësuar nuk do të përqendron të profetin e ti, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ai nuk do të përqendrohej. I lartësuar i thot: Për pak i lujtarët do të arrinin të të devijonin nga e vërteta, të cilën ne ta kemi shpallur, për të shpifur ndaj nesh atë që bie në kundërshtim me të vërtetën. E nëse do të shpife, atëherë do të konsideronin si mik të dashur. Por Allahu me mirësinë e tij ta forcoi zemrën tek e vërteta, dhe nëse s'do të forconte, do të anohej tek ata pjesërisht. Zemra përqendrohet para provave nëse Allahu e përqendron atë, pas të ketë marrë edhe shkaqet njeriu. Dhe shkaku më i rëndësishëm është besimi i ngulitur fort në zemër. Nëse besimi është i ngulitur në zemër dhe drita e tij debërton në zemër, ajo do të përqendrohet para stuhive të sprovave. I lartësuar i thot: Allahu i forcon ata që besuan me fjalën e vendosur të uhidin plot bindje në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Kur Herakliu e pyeti Ebu Sufjanin ibn Harbin për shokët e profetit alayhis salam, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, nëse kishte dikush prej tyre që dezertonte nga feja e tij sepse nuk kënaqej me atë që pranonte pasi e pranonte atë, Ebu Sufjani i tha: Jo. Herakliu përmend shkakun pse ata nuk dezertojnë dhe thot: Ky është realiteti i besimit të vërtet kur i ndryshon zemrat. Shkaku i dytë është ta jetosh jetën me Kur'anin. I lartësuar i thot: Ne të tregojmë historitë e të tërguarve në mënyrë që të forcojmë me ato zemrën tënde. Në Kur'an mësojmë se si u përqendrua Nuhu, paqja Allahut qofshin mbi të, tek e vërteta, kur pasuesit e tij ishin të pakt. Se si Ibrahimi, paqja Allahut qofshin mbi të, u përqendrua në tauhid dhe nuk i u friksua zjarrit. Se si u përqendrua në moralin e mirë Jusufi, paqja Allahut qofshin mbi të, para tundimit të gruas së pronarit të tij, dhe zgjodhi burgun në vend që të bënte imoralitet. Se si magjistarët u përqendruan para faraonit
dhe i dhanë përparësi Allahut të madhëruar para pasurisë dhe pozitës. O ndryshues e zemrave tona, përqëndroje zemrat tona në fen tënde.